Komisioni Venecias është pro shtyrjes afateve të komisioneve të vettingut në Shqipëri, përkatësisht Komisionit të Pavarur të Kualifikimit dhe Kolegjit të Posaçëm të Apelimit. Sipas Venecias, amendamenti kushtetues për zgjatjen e mandatit të këtyre institucioneve është në përputhje me standardet ndërkombëtare. Komisioni arrin në përfundimin se zgjatja e propozuar e mandatit deri më 31 dhjetor 2024 mund të konsiderohet se është në përputhje me standardet evropiane, përderisa sigurohet funksionimi gjyqësorit si i tillë. Zgjerimi do të garantonte barazinë e ligj, ndërkohë që rezultatet e punës së deritanishme të kryer nga organet e vettingut tregojnë se duhet të finalizohet procesi për të vlerësuarit e mbetur. Në raport thuhet se zgjerimi duhet të shoqërohet me një rritje të burimeve të organeve të vettingut dhe racionalizim të procedurave të tyre. Ishte Partia Socialiste e cila i kërkoi Komisionit të Venecias opinion për zgjatjen e afateve të organeve të vettingut, ndërkohë që nisma ka marrë mbështetjen e ambasadës amerikane, asaj të Bashkimit Evropian dhe ONM-s. Socialistët kërkojnë që puna të vazhdojë deri në dhjetor të vitit 2024, për faktin se gjysma e trupës së gjyqtarëve dhe prokurorëve nuk kanë kaluar ende në vetting.